Zgjedhjet e 23 prillit në 4 komunat veriore morën mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pavarësisht asaj se këtë proces e bojkotoi lista serbe. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, pati deklaruar se pavarësisht pjesëmarrjes, rezultati i zgjedhjeve do të njihet. Ndërkaq shtetet e Quintit kanë thënë se pavarësisht asaj që këto zgjedhje u zhvilluan në harmoni me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës, këto rezultate nga këto zgjedhje nuk janë zgjidhje politike afatgjate për këto komuna. Me këtë deklaratë të shteteve të Quintit, nënkryetarja e PDK-s Vlora Qitaku tha se partia e saj është pajtuar, por adresoi kritika ndaj qeverisë. Sigurisht që pjesëmarrja e ulët e qytetarëve serb në pjesën veriore të vendit ka lënduar legitimitetin e organeve të zgjedhura, megjithatë me ligjin dhe me kushtetutën, çdo gjë është në rregull dhe mandati i kryetarëve të komunave përcaktohet me ligj dhe me kushtetutë. Partia Demokratike e Kosovës e ka parë deklaratën që është dhënë publikisht, ku bëhet thirrje që të ketë kujdes dhe maturi në ushtrimin e funksionit të kryetarëve të ri të zgjedhur. Ajo çfarë do duhet të shqetësonte institucionet e shoqërinë kosovare është se si kemi ardhur deri në këtë pikë. Në këtë pikë ku qeveria dhe ambasadorët e Quintit komunikojnë përmes deklaratave për shtyp, kemi ardhur në mos të madhe dhe fal sjelljes avantureske, arrogante dhe të papërgjegjshme të qeverisë së Republikës së Kosovës. Partitë tjera opozitare si LDK dhe AAK nuk u janë përgjigjur thirrjeve të RTK-s për të marrë edhe opinionin e tyre.